Kjo është seanca e parafundit në rastin ku Agim Ademi po gjykohej për akuzën e detyrimit, akuzohej për kërcënim dhe sulm ndaj një personi, të cilit bashkë me një të bashkë akuzuar ja kishin kërkuar 30.000 euro. Ishte marsi vitit 2023. Prokuroria që po e ndishte penalisht kryetarin e Federatës së Futbollit të Kosovës është kjo këtu. Elza Bajrami Kastrati. Vetëm 5 ditë pas kësaj seance ku ishte dhënë fjala përfundimtare e rastit, Ademit do të hiqej një barë rënd. Do të lirohej nga akuza që i rëndonte prej 13 vjetësh. Prokuroria Bajrami Kastrati nuk dihet ende nëse kishte atakuar këtë akt gjykim në shkallën e dytë të gjykatës, veprimi i cili do të kishte përcaktuar fatin e lëndës. Por ajo që dihet është se rreth një vit e gjysmë më vonë, prokuroria e rastit do të hynte në listën e pagave të Federatës së Futbollit të Kosovës, institucionit që drejtohet nga Agim Ademi. Formulari i deklarimit të pasurisë tregon se Bajrami Kastrati u punësua në pozitën antare e komisioneve në FFK më 7 nëntor të vitit 2024, saktësisht një vit e 9 muaj pasi ndodhej përballë Agim Ademit në gjykat. Ky dokument, të cilin zyrtarët e lartë publik obligohen ta plotësojnë çdo vit, zbulon se prokuroria e rastit të Agim Ademit mori në total 4.513 euro për më pak se 2 vite të plota angazhimi në FFK. Veprimet e ish prokurorës bien ndesh me legjislacionin e fuqi dhe shkelin rënd kodin e etikës për prokurorët. Ky kod, i cili rregullon sjelljen e prokurorëve, përfshir ndalimin e konfliktit të interesit, përfshirjen e prokurorëve në veprimtari ekonomike, të cilat krijojnë dyshimin se komprometojnë figurën e prokurorit dhe janë të papajtueshme me funksionin e tij. Ligji për prokurorin e shtetit lejon veprimtarinë shtesë për prokurorët vetëm në raste të caktuara. Prokurorët kanë të drejtë të marrin pjesë në organizata profesionale të cilat promovojnë pavarësinë dhe mbrojtjen e interesave profesionale të prokurorëve. Në rast se nuk ekziston konflikt interesash dhe se nuk ka shkelje të ligjit, kodit të etikës apo akteve të tjera nënligjore specifikohet me ligj. E rastësishme ose jo, këto shkelje nuk i ka penguar Elza Bajrami Kastratit që të ngjitet në krye të sistemit prokurorial, edhe pse nuk ka mbushur ende asnjë dekatë të plot pune si prokurore. Nga nëntori vitit 2025, pas ndryshimeve të thella në përbërjen e Këshillit Prokurorial, të shtyra fuqimisht edhe nga pushteti i lëvizjes vetëvendosje, Bajrami Kastrati u emërua antare e Këshillit Prokurorial të Kosovës, organit më të lartë vendimmarrës të prokurorisë. Si antare e këtij këshilli, ajo është tërhequr nga votimet në 2 raste të propozimeve për dërgimin e prokurorëve të tjerë për veprimtari shtesë në Federatën e Futbollit të Kosovës. Njëra prej 2 propozimeve, e cila parashitej pagesë për prokurorin, u rrëzua para syve të saj, derisa njëri prej antarëve të KPK-s denoncoi propozimin për dërgimin e prokurorit për punë në një komision ku do të paguajë nga Federata. Asaj dukej se nuk i bënin fort përshtypje fjalët e kolegut të saj. Proceduralisht konsideroj që ka ardhur gabimisht e adresuar, sepse është dashur të trajtohet nga ose të propozohet nga dikush tjetër, qoftë ndonjë koleg i apilt, për jo i njëjti ta propozoj veten në një organ ku ka një pagesë që nuk e di sa është, por pas interesimit të paparacit për pagesat e dyshimta të saj nga Federata e Futbollit, Bajrami Kastrati u sul ta mbyllte rastin e saj, ku më e pakta ndodhet në shkelje të rëndë të kodit të etikës, përmes iniciimit të tij në Agjencinë për Parandalimin e Korrupsionit. Ai e pyeti agjencinë nëse ndodhej në konflikt interesi duke mbajtur depozitat, atë të antares së KPK-s dhe të antares së komisioneve të FFK-s, por duke shmangur sqarimin e plotë të rastit, atë të ndjekës penale të Agim Ademit më parë si prokurore. Është vërtetuar sa më dyshja pyetja e kësaj vepre penale. Por dëshmitë tregojnë se pyetja kryesore nuk kushtrua kurrë. Fakti që Elza Bajrami Kastrati kishte ndjekur penalisht Agim Ademin përpara se të shpërblehej financiarisht nga institucioni që ai drejton.